Mediat ndërkombëtare vazhdojnë të pasqyrojnë protestat e zhvilluara në Shqipëri për Klodian Rashën, për më shumë na informon Greta nga Kubi. Po, Esmeralda, mediat ndërkombëtare që në fillimet e protestave të zhvilluara për Klodian Rashën e kanë pasqyruar ngjarjen e mediat të tyre dhe duket se kjo situatë e pasqyrimit të këtyre lajmeve vazhdon dhe në deri në ditën e djeshme që ishte protesta më e fundit e zhvilluar për Klodian Rashën. Sikurse vihet re, mediat kanë shkruar, media të ndryshme kanë shkruar për këtë situatë. Garda World ka thënë se vazhdojnë protestat në Tiranë duke dënuar dhunën policore, të cilat mendohet që mund të vazhdojnë deri me datë 20 dhjetor. Ndërkohë shumë media kanë patur si titull në lajmet e tyre përsa i përket protestave lidhur me rastin e Klodian Rashës, titullin që tubimet në Shqipëri vazhdojnë dhe në ditën e 5 pas vrasjes nga policia e qytetarit gjatë shtetërrëthimit. Të janë dhe lajme të shumta sikurse vihet re dhe titulli kryesor i cili është pasqyruar në media të ndërkombëtare. Por një postim i cili është bërë virale dhe nga shumë të rinj është një postim i cili vjen nga Mitra Nazar, e cila është një gazetare nga Holanda, e cila 2 vite më parë në protestën e të rinjve kishte bërë një postim në faqen e saj zyrtare në Twitter ku ishte shprehur se sapo arrita në Tiranë, taksisti më kërkoi falje për trafikun duke më thënë se do të vonohemi paksa. Ai po jepte shumë ngadalë dhe duke më treguar që ishte protesta e studentëve. Ai duhet ishte rreth të 60-tave, një buzëqeshje e madhe u shfaq në fytyrën e tij. Dhe ajo ishte përgjigjur që nuk më intereson trafiku, ata duhet ta bëjnë për të ardhmen. Ky status i bër 2 vite më parë nga gazetarja, duket se i ka inkurajuar dhe të rinj për sa i përket protestës së zhvilluar ditët e sotme dhe duket se shumë prej tyre kanë shpërndarë edhe në rrjetet sociale. Esmeralda?